Ka përfunduar zbatimi i projektit të ngritja njësisë së vlerësimit të nevojave dhe referimit të rasteve për kujdes shoqëror në Bashkinë Klos, i nisur pak muaj më parë. Bashkia e Klosit kishte aplikuar në thirrjen e hapur nga UNDP Albania në partneritet të ngushtë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në kuadër të programit të përbashkët të Kombeve të Bashkuara, askush të mos mbetet pas, me financim të qeverisë zviceriane. Zëvendës kryetaria e Bashkisë Klos Adelina Laçi tha se projekti në fjalë do t'ju vinë në ndihmë personave me aftësi të kufizuara dhe infrastrukturë cilësore për kryerjen e shërbimeve më cilësore nga zyra e shërbimit social pranë Bashkisë së Klosit. Bashkia Klos prej kohësh ka patur për fokus një shërbim sa më cilësor ndaj shtresave dhe kategorive të caktuara. Për këtë arsye ka shtrirë dorën e bashkëpunimit mjaft organizatave dhe shoqatave të ndryshme. Kemi patur një reagim dhe gatishmëri nga UNDP-a, e cila nga ana e saj pranoi ftesën për bashkëpunim me Bashkinë Klos, duke bërë të mundur ofrimin e një shërbimi më cilësor për kategori të caktuara në territorin e Bashkisë Klos. Gjithashtu fal bashkëpunimit me UNDP, ne kemi sot një njësi të vlerësimit nevojave dhe referimit rasteve, kemi një staf të kualifikuar dhe të mirë trajnuar, si dhe infrastrukturë më cilësore për ofrimin e shërbimeve për njerëzit me aftësi të kufizuar. Jemi falendëruese UNDP-s për gjithçka ka bërë të mundur, si dhe mbetemi të hapur për bashkëpunime të tjera në vazhdim, për të patur më shumë mundësi që secila prej kategorive të marrë shërbimet në mënyrën që i takon. Pra, fal bashkëpunimit me UNDP, ne kemi mundur të kemi një përmirësim të dukshëm të infrastrukturave në përzyrat e shërbimit social. Pra, sot kemi rampa përmes cilave personat me aftësi të kufizuar mund të aksesojnë shërbime dhe të marrin shërbime të caktuara pranë këtyre zyrave. Kemi ambient të më komode, më miqësore dhe më me kushte se sa çishim më përpara, si dhe kemi arritur gjithashtu të kemi një staf të mirë kualifikuar, të mirë trajnuar, pra të cilët fal këtij bashkëpunimi kanë marrë trajnime të herpashershme. Në fakt ne kemi patur për fokus thirrje të ndryshme, pra aplikime të ndryshme dhe kemi realizuar projekte të caktuara për të përftuar shërbime të ndryshme në territorin e Bashkisë Klos. Qëllimi i projektit është krijimi një infrastrukture të përshtatshme për sektorin social përmes njësisë së vlerësimit të nevojave dhe referimit të rasteve për kujdes shoqëror. Nga ky projekt do të përfitojë komuniteti në nevojë i Bashkisë Klos dhe stafi përgjegjës për shërbimet sociale. Zbatimi i këtij projekti ka asistuar në pajisjen me materiale të nevojshme për të ofruar shërbime të kujdesit shoqëror për 4 zyra në 4 njësi administrative të Bashkisë së Klosit, krijimin e një databaze të ofruesve të shërbimeve shoqërore dhe një pakete plot me të gjitha format e dokumentacionit, duke përfshirë kontakte dhe informacion mbi referimin, si dhe ndërtimin e rampave për godinën e Bashkisë Klos dhe njësisë administrative Gurr. Rreth 1000 persona pritet të marrin shërbime të kujdesit shoqëror fal këtij projekti dhe si rezultati rritjes së kapaciteteve të stafit në Bashkinë e Klosit. Vlera e investimit është rreth 1.2 milion lekë të rinj.